falon pa pa u adhon, po ju lutem unë më duhet të ndjek rendin që kam këtu në ekran. Replik me kë? Michael s'u përmendi fare jo. Michael s'u përmendi. Zoti Basha, replik me zoti Michael. Zoti Michael, në fakt mos u gëzoni para kohë. Me të vërtet, raporti i hartuar nga një dyshe, njëri prej cilve nuk është më në asamble parlamentare, si janë pezulluar kredencialet, si pjesë e delegacionit një vendi që ka kryer agresion territorial nda një vendi tjetër, rekomandoj këtë duke mbartur dhe interpretuar si një çështje rutinore për një dekade, por të siguroj si antari delegacionit që shqetësimet për Shqipërinë janë dyfishuar. Janë dyfishuar në Manival, në Bern, jo është replikë, në Bern për pastrimin e parave. Janë dyfishuar në Komisionin e Venecias, në veçanti që nga java e kaluar kur ky parlament, ose më themi, kjo parti këtu, me eshtir e disa tjerve shkaktoj kriz kushtetuse. Se mos të zbatosh vendimin e gjykatës kushtetuse, do të thotë të afusësh vendin në kriz kushtetuse. Mos kujtoni se Këshilli i Europës dhe ekspertët e Këshillit të Europës nuk i lexojnë raportet vjetore të Departamentit Shtetit, të Bashkimit Evropian, të Transparency International, të Amnesty International, dhe së fundmit javës kaluar të Freedom House, që të gjitha të regojnë që Shqipëria, jo vetëm që ka nevoj për monitorim, por ka nevoj për dy fish monitorim. Pra ndaj, mos u gëzoni o të gëzuar, sepse që të meritosh ndarje një herë mirë nga monitorimi, nuk mjafton të kapësh si imbyturi pas fije së kashtës tek një raport formal. Mbajni mend të që ju them, zoti Majko, e gjithë të interesuarit për këtë çështje, shqetësimi në Këshillin e Europës është dy fish më i madh se vitin e kaluar. Dhe kjo është merite kryeministrit tënd, e qeverisë tënde, e korrupsionit dhe e bashkëpunimit ashiqare të dokumentuar në çdo instancë, edhe në Këshillin e Europës, mes qeverisjes dhe krimit të organizuar. Do t'ja dëgjoni krismën. Zoti Noka ka kërkuar fjalën. Ju lutem.